Përshëndetje Ministri së Bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e flesh informativ të orës 10 së ndajnë së pari zhvillimet kryesore. Grupi Arzen Breçani deri sot para gjykatës për të njohur me masën e sigurisë pas daljes në dritë të shumë burgjimeve nëpërmjet aplikacionit Sky, ku flitej për trafik droge, plani për vrasjen e dy vëllezërve me precedent në Angli e shumë të tjerë. Ish zvendës drejtori policisë të Tiranës Erzen Breçani e dinte se i biri trafikonte kokainë, të cilit i ka kërkuar një shumë parash nga trafiku i drogës për të investuar në aktivitetin tregtar Hec Drita Energy me administrator Eralbi Breçanin. Të arrestuarit në Shqipëri dalin sot në gjykatë. SPAK po përgatit rekursin drejtuar gjykatës së lartë kundër vendimit e Liriana Oldashit, e cila liroi Amar Bërmaltezin. Gjyqtarja që rezulton se ka bler shtëpi me çmim preferencial në kompleksin Magnet, objekt hetimi, sipas SPAK ka dhënë vendim të gabuar pasi Bërmaltezin nuk është lehtësuar asnjë kriter ligjor. Qëllë i lartë gjyqësor nuk ka bërë asnjë koment pas denoncimit të Report Televizion se gjyqtarja që liroi nga qelia Jamar Bërmaltezin ka bler shtëpitë e kullat e ndërtuara te kish kompleksi Partizani. Këshillin nuk përgjinishtron konfliktin interesit, por kritikon mediat vetëm se publikuan faktet. Krimi ekonomik pranë policisë të Tiranës godet disa argjendari që shisnin produkte kontraband nga Turqia. Në total janë proceduar 7 pronar argjendari, të cilët i kishin bizneset e tyre në Myslim Shyri e kryesisht në rrugën e Dibrës. Edhe pse ishte parashikuar tynde në fushin orën 10, ende nuk dihet se kur do të nisë armëpushimi mes Izraelit dhe Hamasit. Katari shpreh se do të njoftojë në orët e ardhshme, ndërsa Izraeli thotë se nuk ka lirim pengjesh para së premtes. Populisti ekstremit të djathtë anti-islamiku Geert Wilders po shkon drejt një fitorie të madhe në zgjedhjet parlamentare në Holandë. Programi zgjedhor i tij përfshin thirrjet për një referendum për largimin e Holandës nga Bashkimi Evropian.